Kryeministri Edirama ka reaguar për herë të parë mbi akuzat penale ndaj Sali Berishës dhe sulmet e këtij fundit. Ish kryeministri u mori pandehur për korrupsion me privatizimin e ish kompleksit Partizani dhe ka nisur sulmet ndaj kryeministrit se fshihet ai pas akuzave të SPAK. Por Rama, duke folur nga firi, ka reaguar për herë të parë dhe i ka dërguar mesazh të koduar Berishës se nuk ka ai lidhje me dosjen kundër tij. Këtu ka dy sipas meje pozicione të dallueshme me mexhelisin e debatit publik. Njëri është që drejtsinë e solli SBA, tjetri është se nuk ka drejtësi të re, por një skap që po na kap se e ka kapur Edi Rama. Të dyja këto janë të pavërteta, tha Rama. Duke bërë lojra fjalësh, Rama mori si shembull ata që janë arrestuar në radhët e tij. Kjo sipas Ramës tregon se ai nuk ka asnjë ndikim te drejtësia e re. E pas kam kapur unë drejtsinë, kjo nuk ja vlen një shpjegim sepse është e qartë. Një forcë, një qeveri, një kryeministër që do të kap drejtsinë për çfarë do ta kap. Do ta kap që mos t'i kapin askënd, se ta kapësh drejtsinë dhe të kapin ata që duhen kapur, nuk është kapje e drejtësisë, vijoi Rama. Por kryeministri e ka tepruar me mburjet e tij duke deklaruar se ishte ai dhe PS që e bën reformën në drejtësi dhe jo amerikanët. Ndonse të gjithë e dinë se pa SBA-t Rama do bënte një reformë siç e donte ai, kryeministri e hodhi poshtë ndihmën e partnerëve strategjik duke i dhënë merita vetes. Jo amerikanët, por gjithë forcat e NATO-s nuk e bënin dot këtë. E para sepse nuk është puna e tyre ta bëjnë, e dyta askush nuk e kishte vullnetin ton. Nëse sot pandëshkueshmëria nuk është mit, kjo ndodh sepse ekziston PS, askush tjetër. As ata që ishin, as ata që duan të jenë, askush nuk e ka këtë kapacitet. Nuk është Amerika që bëri reformën në drejtësi, por është PS që e bëri dhe sigurisht gjeti dhe pati një mbështetje masive të aliatëve strategjik. A bëhet dot reforma pa mbështetjen e tyre? Jo, nuk bëhet, vijoi ai. Rama u ndal dhe te lufta kundër krimit duke thënë se tani do të nisë një fazë re. Ai u duki sigurt në premtimin e tij se brenda pak kohësh do të shkatrohen të gjitha grupet kriminale. Por kryeministri harron se deri tani nuk kemi asnjë bos krimin pranga dhe atentatet vijojnë të ndodhin çdo muaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.